Gimnazii Hasan Nahi. Vatra e dijes dhe vlerave po ju thërret. Aty ku mësimi është i orientuar në shkencë e lëndë morale. Mësimdhënie të kualifikuar në gjuhën angleze dhe shqipe. Mësimet e lëndëve shkencore zhvillohen në laboratore bashkohore të pajisura me elemente moderne. Mundësi i banimi për vajzave djem në ambiente komode. Hapësira për nxënës ku mund t'i praktikojnë hobit e tyre në kohët e lira. Nxënësit në mbarim të shkollës kanë mundësi të studiojnë në cilindo universitet, brenda dhe jashtë vendit. Vatra e dijes dhe vlerave po ju të rrec. E janë i depinduni, Gimnazi Hasan Nahi.